Garda ceremoniale po e nxjerr arkivolin nga kulla ku pushuan gjatë natës eshtrat e heroit kombëtar Zahir Pajaziti. Mbetjet mortore të tij do të rivarosen në oborrin e kompleksit memorial, pikërisht në 20 vjetorin e vrasjes së Pajazitit dhe dy bashkëluftëtarëve të tij, Edmond Hoxhës e Hakif Zeinullahut. Numri atyre që po merrnin pjesë në këtë ceremoni në Orllandë të Podujevës ishte goxha i madh. Ky fakt i bëri të ndjehen mirë edhe familjarët. Kur ju shoh juve gjithë sot këtu dhe gjithë ata cilët janë duke ardhë dhe nuk kanë mujtë më rinë me ko, s'mund të thamë tjetër veç ndihem shumë krenar. Shumë krenar. Të njëjtën ndjenjë, familjarët e kishin edhe dy dekada më parë, kur u vra Zahir Pajaziti. Ka qenë një atmosferë shumë e rënë, në ditën e varrimit, një atmosferë shumë e rënë, po kur ishte paqe gjithë ata njerëz, pavarësisht rrethonave, gjendjes të jashtëzakonshme që ishin, gjitha e mos ishte në varrim, atëherë na bëj këtë furë, na bëj këtë krenor. Një bashkëluftëtar i Pajazitit thotë se vrasja këtyre heronjve shërbeu si mobilizim për popullin dhe se atëherë komandanti UÇK-s kishte bërë një lloj bashkimi kombëtar. Veçantia e tij është që ka lidh gjithë territorin e Kosovës, po edhe Shqipërisë në kuptim një front përbashkët gjitha forcave me qëllim çlirimit të Kosovës. Kurse, e pakënaqur në këtë 20 vjetor, shprehet dikush që me 31 janar 1997 humbi të vetmin vëlla, Edmond Hoxhën. Realiteti i jetës që kemë sot na nuk ishte ideali tyne. Ata nuk e donin Kosovën e cëtume. Nuk e donin murin ndarës, mrena në Kosovë. Ata nuk e donin Burgosin e qërimtarve. Ata nuk e doni një rini, që pret mundësin e parë të largohet nga Kosova. Rama këtu shtoj se vullneti tre herojnve u shpreh me rënjën e tyre.